Sindikata e Trafikut Urban edhe ditën e tretë sot, ma vazhdu me protestën deri në ora 1 që e kem pas caktume. Në ora 1 sot pe përfundojmë protestën, por nuk doli askush prej organeve të komunës me na u drejtu sot masës. Nesër protesta vazhdon me të njëjtin ritëm, veç ma i madh që mund me konë. Për orën, kohën, qysh metodën, informoheni ma ma vonë edhe ju mediat, edhe punëtorët të. Për sot ju falenderoj juve, ju falenderoj qytetarët që po na gjojnë mirë kuptimin, edhe ju kërkoj falje botërisht qytetarët Prishtinës. Me na falë se na është edhe i vjen funi kësaj të keqe, për të keqe për quj. Jo e keqe jona, po e imponume prej tjerëve. Faleminderit edhe mediat që na përcjellin, faleminderit gjithë atyre që po kontribuojnë për këto për një mirëqenie të qytetarëve të Prishtinës. Kjo është mirëqenie e qytetarëve të Prishtinës edhe mirëqenie për familjet tona. Faleminderit juve. Bravo. Bravo Envia. Bravo. Po që kisha thonë edhe qytetarët të vinë me na përkrahë. Krejt masa hinë nëpër autobusa shkojnë në Bosnë. Siç tha edhe kolegu jonë, ju falenderojmë juve, mirëpo në veçanti falenderojmë qytetarët. Nuk kam me shtu ma shumë vetëm edhe një, ju bëj thirrje qytetarëve brenda mundësive që i kanë, se jo të gjithë nuk kanë mundësi të na përkrahin edhe të na bashkangjiten në këtë protestë, që një herë e përgjithmonë të qesim punën në binar.